A e njihni këtë vëglushe, sot ajo është një nga femrat më të bukura të ekraneve tona. E dalloni dot se kush është? Vëglushja që ju shihni në këtë foto sot është 27 vjeç. Feston 27 vjetorin dhe është konsideruar prej femrave më të bukura shqiptare. U kurorëzua si Miss Tirana në vitin 2007 dhe më pas si Miss Albania në vitin 2008. Bëhet fjalë për bukuroshen Almeda Abazi, e cila vendosi të uronte veten për ditëlindje me një foto nga fëmijëria e saj dhe një foto nga martesa. Gëzuar ditëlindjen për mua dhe gëzuar 2 vjetorin e martesës për ne. Dashuria Tolgan Saishman, shkruan Almeda në mbishkrimin e fotos në Instagram. Ajo është në pritjen e ëmbël dhe për 2 muaj aktori turk dhe ish-misi shqiptar do të bëhen prindër të një djali. I urojmë shumë fat. Gëzuar ditëlindjen Almeda.